kolegun Enrik Mehmeti përsëri. Kemi qenë në transmetim të drejtë për drejtë me Enrikun në dy lidhje të treja, teksa kemi pasqyruar informacionet më të fundit nga zjarri në pikën e grumbullimit të mbetjeve që u kthye në shqetësim edhe për 500 familjet që jetojnë aty pranë dhe që dukshëm i ka shqetësuar dhe dëmtuar tymisht, lungat e tymit dala nga zjarri i madh që ka rënë në këtë pikë të grumbullimit të mbetjeve. Enrik, përshëndetje. Përshëndetje. Një situatë disi më e qetë, e cila mund të them që ka një problematik që prej ditës së djeshme pikërisht në zonën e Vlorës, në zonën e mbetjes së mbeturinave, siç edhe keni parë edhe në momentet e kaluara, edhe ditën e djeshme, edhe ditën e sotshme, situata ka qenë tejet problematike në të gjithë pjesën e qytetit është parë dhe është ndjekur hapësira e tymit që është shkaktuar si pasoj e këtij zjarri, ndërsa ditën e sotme fatmirësisht ka nisur një operacion me helikopter. Ky operacion është edhe në një farë mënyre zgjidhja e përfundimtare për sa i përket kësaj situate problematike dhe në momentet që flasim po vjon operacioni për shuarjen e zjarrit, ndërsa në nga ana tjetër edhe forca zjarpikse po ashtu edhe punonjës të institucioneve ndryshme janë angazhuar prej ditës djeshme, por dija ata u dorëzuan, ndërsa sot ka rinisur përsëri operacioni për shuarjen. Pikërisht kjo sipërfaqe tani duket tymi i cili është si pasoj e këtij zjarri, një zjarri për masave të mëdha, po digjen tonelata me mbeturina, por duket që të paktën në momentet që flasim, sikur ka një vënje në kontrol, por gjithsesi nëse do të nis era në orët në vazhdim, pra në orët e bazdites, dhe në qoftë se zjarri nuk është shuar, mund të ketë përsëri një përkeqësim të kësaj situate. Po, faleminderit Enrik për informacionin. Faleminderit.